Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse keni një fryrje gjymëtyrësh, barku dhe shtoni pesh pa e kuptuar, ja qëfar do të thot. Sasia e te për të ujtë në trup, është një sasi që organizmi e mbanë dhe nuk e sekreton njashtë. Mund të jetë arsyeja që fshjetë pas fryrjes së vazhdueshme të barkut ose atyre kilogramëve të tepërt pa shpjegim. Mbajtja e ujt ose lëngjeve i referohet sa të tepërt të lëngjeve në sistemin e qarkullimit të gjakut ose indet e trupit. ëndja që ndodh nga mbajtja e ujt quet edem. Edema mund të shfaqet në duar, kra, këmbe të tjerë. Ndo nëse trupi është i përbërë nga 70% ujë, dhe sasia e tepërt sekretohet nga veshkat në formën e urinës. Mund të keq funksionojë për arsyet të ndryshme, duke shkaktuar atë që quhet mbajtja e ujit të tepërt, sasia e lartë e kripës, mungesa vitaminave ose mineraleve si bënjë, medikamentet e caktuara, si ato që hapin venat e gjakut ose medikamentet antiinflamatore, jo steroide, janë disa nga shkaqet e këti problemi. Pilulat e kontrolit të lindjes përmbajnë estrogen dhe hormonit të tjera që gjithashtu mund të shkaktoj nëndje dhe mbajtit të sasis së te për të ujt. Edema nuk është një sëmundje, por një simptom. Nëse jeni duke përjetuar edemë, Trupi juaj ju palajmëron se ditë shka nuk shkon si duhet. Mungesa aktivitetit fizik, qarkullimi i dobet, stresi, menstruacionet, allergjit dhe presioni i lartë i gjakut, janë disa nga shka që të mundshme të mbajtje së ujtë. Por këtu do t'ju informojmë rreth metodave si ta luftoni këtë gjë. Kripa Emson mund të duke të qudichme që përdorimi i kripës të letësoj këtë problem, por ja që një dush me kripën në emson, ndimon me të vërtet, a ju nëzirë lëngjët e te dhe toksinat nga trupi juaj. Ti është përzini dy gota kripë emson në ujtë të ngrot dhe zhytni në të për 15 minuta. Për sëritin i dhe në triherë në javë, Majdanozi, Majdanozi ka veti diuretike. Për të përgatitur qajnë me majdanoz, ju duhet të zdje luk qaj me majdanoz të thatë në një gjestve me uj për 10 minuta. Qaj duhet konsumuar dhe i në treher në dit. Hithra E një taj gjë blen edhe për këtë bim kurative, që është përdorë për, për shejku me ratë, zdje 3 tre në katër luk hithra të thata, në një tengjere të vogël me uj. Rekomendohë që nga kjo qaj të pje në red 4 fil gjan në dit. e koprës Koprave pronë si diuretik dhe ndimon në rritin e prodhimit të natriumit dhe ujt nga veshkat. Ajo gjithashtu mund të ndimoj në tretje. Vendosni një luk qaj, fara, kopre, në një gotë me ujt të ngrot, buloni dhe lërëni për 10 minuta. Pjeni këto treher në dit. Si të hishni ujnë e tepërt nga trupi dhe të shdukni një herë e mirë ndjesin e fryërjes. Uj luan një rol kyç në organizmin e njëriut. Në morin e njërzve që shqetësën për peshën e tyre, janë ata që përjatojnë ndjesin e fryërjes dhe rëndesës. Fryrja e trupit mund të shkaktojt edhe nga sasia e tepërt e ujtë që ndodhet në trupin tuaj me që nëse në pami të parë duke diçka si e parezikshme, fryrja e trupin ka uj mund të jetë serioze, njëhe si shenja ansore e së mundive se edemës, problemeve të zemës, mëlqis apo veshkës. Tek femrat kjo ndjesirë ndese, shfaqës shumë gjatë dhe pasë shtatë zanisë. Këtu të të mësoni se si të urni nivelin e tepër të lëngjëve në trup, Menagjoni sasin e kripës. Kripa, një nga mineralet që mërë një vazhdimisht gjdo dit, është edhe një nga elektrolitet më të zakonshme në trupin e njëriut. Kjo substancë lua një rol kryesor në nivelin e hidratimit të trupit. Nëse niveli i kripës në trup është shumë i lartë apo shumë i ullët, kjo du të ndikoj në qekulibrimin e lëngjeve që ndodhe në trup Sasi të më dha të kripës që zakonisht përfitojnë nga ushqimet të konservuara dhe të shpejta, mund të rrisin nivelin e ujtë. Kjo është një simptom shumë e zakonshme për persona që konsumojnë shumë krip pa konsumuar ujtë. Në këtë mënyrë kripa do të ngecë në trupin tuaj duke produar sasi të më dha lëngjesh të panevojshme. nevojshme. Mirë një sasi të më dha magnezi Magnezi është një tjetër element kyç në formimin e elektroliteve dhe mineraleve. është një nga suplementet që mund të rrisë performansën tuaj në djetën e përdiqme. Magnezi mund të reduktoj fryorin e trupit, sidomos do mos të këfemrat. Konsumoni më shumë mujë. Hidratimi ju ndimon në paksimin e lëngjeve të tepërta në trup. Lëngjët e tepërta kanë tendencen të formohen më shumë në trupat e dehidratuar. Në munges të uj, trupi juaj do të filloj të maganizoj të gjitha lëngjët për të ostiguruar funksionim normal të ti. Kjo do t'ju boj të ndjeni më të fryrë. Siguroni të merë një sasi optimale uj gjdo ditë pasi është një faktor kyç në funksionimin e mirë edhe organeve të tjera. Uj është i rëndësishëm për veshkat dhe për mëlqinë, Konsumoni ujë sa herë ndiheni të uritur apo të ndjeni fytin e thatë. Konsumoni ushqime të shëndetshme. Konsumoni shumë banane, kos dhe produkte bulmeti, pasi janë të pasur me kalium. Gjithsesi bëni kujdes me sasinë e kripës. Ushqime të tjera që stimulojnë çlirimin e trupit nga ujërat e tepërt janë hudhra apo majdanozi. Siguroni të ish një dorë nga ushimet, me sasi të më dha karbohit dhe nga konsumimi i tepërt i kafes. Nëse keni këmpë të fryra nga vapa, ja që duhet të bëni. Rritjet e temperaturave dhe ardhja e stinës të verës do të thotë këpucë më të lejta me kyqe dhe këmpë më të zbuluara. Ndo se për shumë njërës kjo periud është e papëlqyëshme, pikërisht për këtë fakt Ekspozimin të nëzetësis mund të jetë shkaku i rëndesës së trupi tuaj. Ky fenomen nuk është gjithë tjetër, vërës një reagim normal i trupit, përveç rasteve kur nuk vuani nga së mundit të tjera. Kur trupin dje shumë nëzetësi për periudat të gjata, benat zdjerohen duke lejuar lëngjit e ti të kaloj në sasit të më dha. Zgjerimi këtyre venave, dosti proces natural, kur organizmi kërkon të rregulloj temperaturën e brendshme. Ky reagim për të vetë ftohur çon në fryrje dhe në rëndesë të këmbëve. Kyçet e këmbëve të fryra mund të shkaktohen ose përkeqësohen nga një numër i madh arsyesh. Kripa. Kripa i tepërt në ushqime dhe konsumi i saj në përditshmëri bën që trupi të akumuloj shumë lëngje dhe ujra të tepërt. Qëndrimi Qëndrimi për një kote gjatë ullur apo në këmpë mund të mbleth gjithashtu lëngjet e trupit. Për shkak të forcës e gravitetit, qëndrimi në një pozicion mund të mbleth ato vetëm në një pik, pra në këmpë duke shkaktuar fryërje. Mosha Mosha është diçka që duhet të evitoni, por teksa kësa jo kalon, mundohoni të bë një kujdes me stilin e jetesës. Arsye se përse kjo problem shtohet me kalimin e viteve, lidhen me nivelin e pakët të gjakut, që zemra pompon. Nëse ju keni këmbë të fryra, ngrini këmbët lartë. Nëse keni këmbë dhe kyqe të fryra, një nga gjëra që duhet të bëni për të rregulluar qarkullimin e gjakut është pikërisht kjo. Forca tërheqëse e gravitetit e përkeqëson fryrin dhe lodhjen e këmbëve. Ndaj mundohuni të mbani këmbët lartë. Hidratohoni, uj është pa dyshim një ndërzidhet më të mira për gjithdo problem të shëndetit. është një ndimës shumë i mirë në nëzirin jashtë të toksinave, lëngjëve të tepërta dhe kripës të tepërt. Gjithashtu uj të të reguloj edhe temperaturën e brëndshme të trupit, duke lejuar qarkullimin e mirë të gjakut. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe. Joftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemi ndere që e patë videon në tonë.